Për sot do përgatisim tullumba. Përbërësit janë vezë, limon, sheqer, kripë, vaj, një pak gjalpë, një pusim vanilje dhe mjell. Për tullumbat na duhet edhe forma e pasticërisë e vendosur, edhe qeska e pasticërisë. E pusim formën e qesja. E vëm në një gotë dhe përgatisim e bëjmë gati për të futur brumin. Ndërkohë vëm sherbetin për të zier, sepse duhet të jetë i ftohtë sherbeti dhe tullumbat janë të nxehtë. Dhe pastaj vëm një tenxhere ujë të ziej. Masat do i keni më poshtë për të hedhur miellin. Për sherbetin na duan 3 gota ujë sheqer, 2. Edhim dhe ujë, 1 gotë, 2 gota gjysë me ujë. Tani i vëmë zjarë të zinë pak sa të marrë një valë. Edhim një pustin me vanilje, shtrydhim dhe një qik limon dhe edhim një adrytit a limoni. Për sipër, shurupi është gati. Një sherbeti ka përfunduar, e fitim, i edhim brenda një pustin vanilje, i shtrydhim edhe një gjysmë limoni. E përzijem. I hedhim edhe rifeta limoni. E lëm të ftohet dhe sherbeti është gati. Kemi hidhur 3 filxhan vaj, ose më sakt, një filxhan e gjysë vaj, një filxhan e gjysë gjalp, një çik kripë edhe pak sheqer. Kemi hedhur edhe një gotë ujë. Këtu masat janë më shumë, janë për 4 masa, po masa për të bërë 25 sopë tullumba është 3 kokra, 3 filxhan yndyr, një lugë, një filxhan i madh me ujë, një filxhan me sheqer. Ndërkohë edhim dhe miellin e nxehtë, i cili duhet përzier sa më fort, mos na bëhet kotka. Pasi uji e gatitur të gjithë miellin edhe na shkëputet masa nga tenxherja, e pikim sobën dhe e lëm të ftohet deri sa ta duroj dora. Dhe pasaj vazhdojmë procedurën e vezëve me të hedhur vezët një nga një. Si kemi përzier miellin me ujin e nxehtë edhe me gjarpin dhe brumi shftohur deri sa ta duroj dora, hedhim vezët një nga një. Për masat, siç e tham, kjo është masa e madhe. Janë për 3 masa. Për një masë duhet 25 tullumba. Duhet një gotë miell, 3 çerek gotë ujë, 3 lugë yndyrë, mund të përzihet gjarpë në vaj, pak kripë edhe pak sheqer. Dhe 3 kokra vezë. U masa ime është për 3, do jetë 9 kokra vezë, të cilat do punohen një nga një me dorë derisa brumi të bëhet i shkrifët dhe të jetë i një traqëm. Brumin e kemi gati,
dhe e vem në qeska e pasticeris që të bëjmë format një nga një. I vem me kujdes, mos na lyen anët e qeses, se do e përdorim me duar. Pasi kemi futur brumin në qesën e pasticeris, fillojmë dhe ndajmë forma. Duke e prerë një nga një ndimën e një pike. Për ndyrën duhet shumë ndyrë, sepse tullumbi do shumë ndyrë për të skuqur, por nuk konsumohet e gjitha, konsumohet shumë pak. I skuqim deri sa të marrin formën e gjurën e kaf dhe pasaj i futim një nga një në shërbet të cilin e kemi bërë më përpara gati. Shërbeti duhet të jetë i ftohtë dhe i aromatizuar. Tullumbat e tjera. I eqim tullumbat një nga një dhe i edhim direkt në shurup të ftohtë. I lem sa të zbuten, për rreth 2 minuta, po sa bëhet tava tjetër, këto janë bërë. Dhe mira dhe bukra e këtyre është se këto kthehen vërtetën vetë edhe për të skuqur, edhe për në shërbet. Po të mbarojmë këto, do vëhemi të tullumbat e tjera për të skuqur. E një diçka e me vrimë, as di si ta them. Kullojmë nga shërbeti, i eqim dhe i vendosim në pjatancë. Ndërko, janë bërë dhe tullumbat e tjerë, ato i kalojmë përsëri në shërbet, dhe mbushim qeskën përsëri dhe vazhdojmë me tullumbat e tjerë. Këto ishim tullumbat për sotë.